Këto ditë në qytetin e Shkodrës u promovua libri Për ty i autorit Luis Temali. Në këtë rast ushtrua një koktej ku morën pjesë shokë dhe miq të vjetër të ri, bashkëpunëtor me të ngushtë të punës të afërm të autorit. Po, Luis Temali shkroi këtë libër të bukur për ty. Po, për ty. Luis Temali ka lindur në Shkodër në janar të vitit 1941, duke punuar për disa vite punëtor. Në vitin 66 ka kryer shkollën e mesme të mbrëmjes me rezultate të larta. Po kështu, në vitin 1970 përfundoi fakultetin ekonomik në Universitetin Shtetëror të Tiranës dhe u diplomua ekonomist kontabël, që nga viti 70 punon me profesionin ekonomist i lartë në sektorët e ndryshme të financës dhe të kontrollit, që nga dikasteri deri në ndërmarrje. Është sot llogaritar i filialit Telekom Shkodër, që nga prilli 1977. Pasioni i tij është letërsia. Një mirë gjuhën anglishte dhe rusishte. Ka botuar mjaft shkrime në organet qendrore dhe lokale të shtypit shqiptar. Me librin e tij të parë, poetik, Për ty. Mendoj se shoku ynë, miku ynë, kolegu i punës ynë, kolegu edhe i letrave, ka dhënë për ne një pjesë të shpirtit tij poetik, pa pretenduar asnjëherë se është i madh dhe se mund krahasohet me poet të mëdhej të letërsisë sonë. Por kryesore është kjo, që nga shpirti i tij krijues na jep ne diçka dhe na thot: unë po ju jap ju. Lexojeni, shikojeni, vlerësojeni dhe në fund mendoni se keni përpara Luigjin, ish një njeri që ka lënë një fëmijë të vështirë, që ka lënë një rinj përmes sanateve dhe punëve të ndryshme, që arriti të shkojë në universitet për ekonomi dhe që arriti pastaj ta marrë universitetin për ekonomi në mënyrë të shkëlqyer. Pra, me këtë rast, do të dëshiroja që jo vetëm në emrin tim, por edhe në emrin tuaj, t'i urojmë një start të bukur, një start të mirë, edhe në fushën e krijimtarisë të shokut tonë Luis Temali. Ju pothuajse të gjithë keni kopjen e librit të Luigjit në dorë. Dhe secili për jush ka lexuar materialet. Me këtë rast, që në fillim, Zoja Nikoli dhe me redaktorin e saj Peter Kovaci dhe shtyp shkojnë Zhabiaku,
si që shihni, në këtë takim, në ndërojnë se edhe dy figura tepër të njoftuna dhe të respektume në rang kombëtar edhe ma gjanë, profesor Dr. Jup Kaslarati dhe shkrimtari im shumë i dashtën, Fadil Karaja. Megjithatë, që të gjithë ju që jeni këtu, jeni të nderuar, e të respektuar dhe të njoftun për kontributin në fushat tuaja përkohëse. Me këtë rast, të dëshiroja që redaktori i librit për ty, zoti Petrit Kovaci, na japi një bisedë vogël. Pastaj, secili si mos dëshirë, mund diskutojnë, mund vlerësojnë, mund t'japin në mendim për librin e Luigjit. Për shpreh disa mendime për librin e Luigjit për ty. Është e bukur kur një ekonomist shkruan poezi, sepse ata poezi dalin natyrshëm prej shpirtit të tij. Luigi shpreh në poezinë e tij, shpreh vetveten. Shpreh atë kumulim që ka bërë me kohë, sepse vjershet e Luigjit janë vjershet të cilat janë kërmullu me kohë, janë përpunu, janë, si thosh, lëmu dhe kanë ardhur në atë formë që i kemi ne sot. Luigi prek temat e ndryshme, prek edhe temat madhore, siç janë figurat e shquara të historisë sonë, duke filluar me Skënderbeun, me Luigi Varakuqin, ose me simbolet e mëdha të atëdhëut tonë. Tematikën e tij Luigi ka edhe probleme të tjera. Ka për shembull probleme ose në një themi ai ka gjëra të vogla të jetës, dhe ditë i përgjithsoi të bëj përgjithësime artistike, që sigurisht të mesit e mendit. Mund të them të kohë. Në shumë prej vjersave të tija, në humorin e tij Luigi, jo vetëm kritikon shkollën, po më njëherë shpreh edhe mbledh punë pa drejtësive që ndodhin ose që kanë ndodhur në shoqërinë tonë. Për shembull, dita tona fjala për polarizimin që ekziston në shoqërinë tonë, Luigi shpreh një vërtet një fakt indignatish. Luigi ka probleme politike. Dhe sigurisht në momentin një liger aktorojnë, i përshmita po, edhe sa të mesin në të para të kampsme, dhe duke në zhju për shamën edhe kombinimin e sëmë të Rusja, në prej vjersave të jarë, shumë të vogë, të shkurë, por me vërtet me shumë frumësit. Aty li të përshëtoj edhe patriotikën, si të duash, të simbol të kombit të mqyrë fuqe, ti ta bashkoj edhe në idilin e bytërive, dhe kjo në gjyre fuqe, kjo flat që boron në të fush në të bytëri, kjo flat ti bashkoj zërmë dhe maskon në fajtë. Luigi me shumë mërë për shamë Luigi, në fund të librit e tij ka disa reportazhe të bukur shkruar me kohë. Dhe këto reportazhe janë botuar në shtypin e kohës. Dhe në njerëz që i ka njohur, me të cilët ka jetuar, me të cilët ka punuar, dhe ditë i respektoj ata, tamam ashtu siç e meritojnë ata njerëz. Në përgjithësi, vepra e Luigjit quhet për kapjen e temave. Unë dëshiroj ta falenderoj, dëshiroj ta përgëzoj për veprën e tij. E dhuroj që kjo këtu dhe ta përgëzojmë Luigjin për vepra të tjera. Me sa dihën, brenda këtyre 5 muajve të fundit, janë promovuar disa libra. Si romani Pritma e një gruaje, e shkrimtari Fadil Kraja, vepra studimore në Shkodër të gjithë këndojnë, e Isa Alibalit, 2 monografit e etnografit Kolshjevki, Mirdita etnike dhe Shkodra me shëllimet e mia,
vepra e dy bashkautorëve, Faik Luli dhe Islam Dizdari, jetë kushtuar esë monografia e Shaban Kemili, e historike të Shqipërisë. Sot jemi mbledhur këtu për promovimin e vëllimit për ty të autorit të Luisit të Mali. Është një tregues i mirë i lëvizje mendore, letrare dhe shkencore në qytetin tonë. Ka dhe libra të tjerë të botuar gjatë kësaj periudhe 6 mujore që kanë qarkulluar por që paresin të përkohur. Sot nga ka ftuar ekonomisti Luis të Mali. Për mendimin tim nuk ka gjë për të çuditur. Fenomenet të tilla njihen në letërsinë tonë artistike dhe në letërsinë e huaj. Një intelektual i një fushë tjetër dije, mjekësi, inxhinieri, ekonomi e tjerë, përmend vetëm të shëtë. Dhe një për hashtë, aty është për vetë shkruarit në Romani. Por, tjetë në kohë, edhe në artist, romancier, poet, etiketrar, është arkitekt të profesion. Tjetë në kohë është shqiperusit, por sot, del një libër studimi monografik kritik estetik për Lazgush Poradeci. Nuk dua të zgjatëm me shembuj të tjerë në letërsinë e huaj, ku mjek të shjuar si Anton Çehovi, Archibald Cronin, Somerset Maugham e tjerë janë shkrimtarë me emër të madh në letërsinë tonë. Luigi për profesor është ekonomist, por hobi i tij, pasioni i tij është letërsia. Ai shfaqet para publikut tonë lexues me një përmbledhje krijimi shtetia poetike, lirike e satirike, si dhe me artikuj publicistik me tema sociale. Me parathanie dhe të tjera, ai shkruan edhe këto. Me zërin tim të vogël e modest, këndova, në thonjësa, me penë sa do pak, në qillin e madh të pafund të poezisë, i cili ka vend për të gjithë zeshtë, esim pra me dashamirësi dhe le t'i urojmë suksese në artin e fjalës dhe të shkruajmë. Unë bashkohem plotësisht me konsideratat që dha Petriti, librin më ka sjellë në shtëpi, falenderoj përsëri, dhe e kam lexuar librin. Gjithçka unë trej afro 50 vitesh merrem me gjusi, o në respekti për Zotni Luigi. Për prezentim besoj nuk keni nevojë tash një sinjotën. Edhe me atë thjeshtësi që ka karakterizuar gjithë jetën edhe që e karakterizon edhe sot, më paraqitet si letrar, si poet, edhe më thot kam dëshirë me botu një libër. Me ju thanë drejten u befasova. Edhe sepse nuk kisha pas rast me naj me gjithse njifën prej kosh, me naj me te dhe me pa prirjet e tia në fushën e letërsisë. Dhe prita me kënaqësi kërkesën e tij që librin ta botoj në shtëpinë botuse i Dromeno. Ma vonë bashkëpunum për botimin e librit, ku redaktori Petit Kovaci i tha fjalët e tija me shumë interes, dhe shoh se kemi një libër që meriton vëmendje, siç e tha edhe profesor Jupi edhe Petriti, një libër që ka një tematik mjaft të larmishme, që shpreh bukur shpirtin e njeshëm të Luigjit dhe që meriton vëmendje për të gjithëve. Edhe gjithnjë janë i gjëshim zanin e mirë në fushën e letërsisë, në të cilën edhe pse vonë ka hyrë mendoj me siguri edhe në të ardhmen mund t'jap na jap vepra edhe më të mira. Prin e parë të Luisit të Malit në dorë, them drejtën u emocionova. Sepse unë nuk e kam ditë se Luigi merret me letërsi.
Një gjam më bën përshtypje në këtë libër, që parafolësit të ndërum folen që te libri I Luigjit I parë fryn me të vërtetë sinqerisht ndjenja kombëtare. Tamam që sot për sot jeni dëshmitar se duket sikur ka ra gati nenat të mundshme. Dhe Luigi me këtë poezi I flet se më thanë gjithkuj dhe nuk I ka për vete, po edhe në vetë në titull për ty, si më thanë. Për mua, për gjithë e për lexuesit e gjanë. Dy poezi. Gjithmonë si mas subjektit se më ka pëlqyer mua, jo se tanë tjetët nuk më pëlqej. Kemi gjuhën edhe gjakun bashk. Të gjithë shqiptarët kudo janë, një fat të vetëm ato kanë. Kanë gjuhën dhe gjakun bashk, që na lanë stërgjyshët e lashtë. Bashk me kodra, fusha, e male, lumej, pyje, livadhe, ku fuqishëm fryn veriu dhe shtërngaten e përpiu. Në mëngjes, kur lind dielli, knojnë zogjt, hapet qielli, afër djalit ulet flutura dhe I sodhi lulet bukura. Kërkojnë kafshët pak hismet, qeni I shtëpis fillon e thet, kënon gjeli, ki, qonit mdhaj edhe fmi, shpejt bariu në zjerë kopen, nisit fushash dhe mërdhen, vrapon gruja, ma shpejt burri, me shpejtësi në rjedhës lumit, që ven lvizja ato turbina për të sjell dritë të shpia. Gjithanej ku të thrasim nan, amanet të part në alan, toka jon ashtë shenjt, nuk ka vend më të shtrenjt. Tek burimi ku del gurra, drejt progresit para burra, për atë dhe për flamur, kra për kra dhe dur për dur, dorë dhe besa bes, lak prej saj asnjë mos mes, se si nuse do të stolisim, kur për zgjalli nuk kërisim. Mas ersirës lini djeli, aron lullësh polshon prilli, do t'i mbrojmë thesaret tona, atje thellë boron jehona, atje gjenën anemban. Në gjithë botën janë me nam, gjatë shekujve në histori, shumë vigan linë dhe Shqipëri, që dhanë dije e trimni, dhanë dhe jetën për liri, ata flenë në altar thëror për ta lule e kunor. Pra në gjoni thaurësia, burrat fort ka sot Shqipnia, edhe do t'ket për jetë e mot, nga kjo rrugë, as njas në lot. Edhe kisha tjetër, besoj se nuk jo mërzis. Ata që rinë busha, vetë Allahu ka me vra. Se këj farsoj mileti, po në digjet për I sikleti. I ka hyrë në rakun në zemër për me lanë njerëzit pa emër. I venovka, si do vetë, Zotin e rujt, mos ashtë I vetë. Nuk është mirë me folë pa pra mare në mrapshne për dënja, të lyt tjetër me bojt zest, t'janë liru videt e kres, e fut botën në një fest, ju shyt ka pas këtë vest, ti e pjellë e biografis, njeri lopës, tjetër I llis, dhe I treti, pa lopë cuca, diverson ka majt dërkuca. Edhe Asani që lot vesht, që ka pas shpinë tresht, ka pas qenë dikur monist, a gjaj ti bile balist, ku dhe vaj vedet, kjo s'ashtë mirë për këtë mirë. Ti e qenë qips, rekordmen, gjdo hërëdhjetës I ranë vend. S'ke lanë kënd pa përgoju edhe kur burri zjet e gru. Lajt prej nesh, nuk po bajde, kur plakën e nërove me tre dhe me emlu se e ke pas, nuk lënësën pa nëzirë jashtë. Por kujdes o lumë kumara, një fjallën po të thot daja, ato s'janë si kokra ara që na duhen për baklava. Ruju fort, më të zajnë lakmia, ti mërmen për sirakia, ti nuk ri pa hangër moll dhe më nejtë vjenera pika. Në kaptin të shfut nërshku qëllurat e nga mushku, por kujdes mos rrim mrapa, se nga gazi shpërthën tapa, edhe në qovë se nga cmon, me ty shqelma a I t'largon. Se po I dole bal për bal, nuk I kihet çfarë do në val. Të do tjetër halahi file, banoj mirë njeri pa hile, dhe në gjishtin lillën sa ma vonë si hajnës qenë. Mos në no, kur për të kesi, ma u shpet nga çdo lloj dresi. U riditën për një mend, nuk e shumë fjallën pa vend, fjalla urt dhe me njërzi, ka unë pas një mërëkti. Edhe I tjetër të shqipë, do.
Tin moti, 30 ujë megawatt, inshallah në nimon Zoti, o sa keq u ba kjo natë. Mora rrugën për në shtëpi, tanë qyteti është balum, shjum pinte me furi, si në Shkodër as kërkum. Zotni, dimni është i egër, shumë veme i pushton, është i gjatë, pak si tepër, me gjithkëm e tepërën. Rete zeza ku do qilin, anemane kanë mbulu, ata në afshehin djelin dhe se kanë me në gju. Lumë kuleta, mbushën plot, i thot dimnit mirë se vjen, i e maj mirë në këtë botë të përshnes me rakije ven. Po kur bie bore madhe dhe gjithë toke në mbulon, zogu i vogël me shumë halë, një stret vogël e kërkon. Në mes zjarrit të u djek një thëngjil sa për shkënqen, a përti në një djep, në në fmije në gjie ven. Marrin malet me zagar për me vra kap shtegra, por dikun atje në carë s'ka mjellë shohet, lëshon rajt e veta. Gjithse, mund edhe të përsës ata që ka tharë para folësike në rrugë. Si shdihet, dalja një libri, është si linë e një fëmije. Si gëzon gjithë këtë. I autorit Luis Temali, është një libër që në paracet Luigi, ashtu dashamirës dhe të teshtë ashtu dashamirës dhe të teshtë si jepë në vartjes e tia edhe në prozën. Si qytetar, atë e kënë krenar, aje që janë në ronë atë dhoqë, aje që janë në ronë vratin, aje që janë në ronë qytetor. Duke filluar nga Skanderbeu, duke më maruar tek aj teknikë e teshtë të pyje dhe të të. Duke lexuar librin e Luigjit, se si të shkon nërmen, për shembull në shumë vjersha të tjerë, në i vjersh shkon në Hasan Xhyko Kamberi. Por e ka thënë diçka ndrysh Luigji, që paraja edhe plakutin e plusen më të bukur. Dikur shkon me në Risto Silicit, se jeta nuk do të kishte kuptim para kin, pa venin edhe pa birë. Dikur shkon me në Sheqit Mosaraj, Ulubek se ka hanek. E kështu me radhë. Janë të thjeshta pra dhe dashamirëse, dhe unë me thjeshtësi dhe me dashamirësi, ju uroj Luis Temalit fëmin e ti të parë, i cili është një gëzim edhe për ne. Faleminderit. Që për sa përket larmisë që lavron Luis Temali me librin e parë. Ti e dyta që nuk e përmend asnjë është poezia ka bërë me varg të rimuar, që ja shujtën vargu me rrim, që ka dalë modë pohet, dhe me vargu i lirë që ka vërshyn gjithë organet e shtypit, vargu i lirë, që se kupton sa që e shkruan vargun e lirë, jo mana që e lexojnë. Vargu nuk dallohet as proza as poezia bashkë, gjëja vargu modern. E sa Luigi ka ndajnë taban, në vargu e lirë, në ka paraqit librin e parë, dhe uroj në të ardhme dhe libra të tjerë. Në parë, pa kalifir jam dakord me Kolesin, me Koles Pepën, që Luigi ka ba librin me rrim. Ne në Shkodran tanë, në Shkodran nuk kena jetë pa rrim, nuk diskutoj të jam. Kujdes. Unë du me thanë dy fjallë. Luigin kam pak ko që e njof, dhe a di që jam njof, dita pa jam nga tru me te. Ashtë e vërtet. E bukur edhe kjo. Ka pagu, ka pagu. Unë vagabond, a i ma vagabond që unë. Shqalë shumë e asjen i ti. Si përfundim? U që bëjtë ndër këtetër, ja? U që ti ku që jam unë? Në që më mund i tha. Në thamë sa pak në moshta, po jam humorista më e mos se ti. I thash një gjithë, është ti e humorista, shpun jam hum. Ja s'ka mi në restën. Aty, i kërkohet falun, se jam ma i rinë diskutohet, edhe kështu që qysh një ditë dhe më sot, shkoj mirë. Libri ti i parë, që e bani, më tha që jam duke përgati një libër, ma dhëroj një kopjo, e kam lezum, ka përqy, ja zëmëri shumë. Po më ka met një poezi, është e faqja 46, bile unë e hapi, Mikesha ime.
Allez, je vais cacher à Yota, lui. Als we bicicleten, se focarea, anedek nem culetati, ska mu bere nu mafar. Nešto melon. Să probleme mai. Să probleme. Unteroi, urime la succes în libertier. O bași și în vieți. Simon van den Berg. Ja, maar je wil je niet in de staan. Heb ik geleerd? Zo is dat maar je. Në flasë sa ka drum, dhe ta gjim mund kodrëzoni, këtë zëtë një për thët, a ke shumë se ka frikë bastiki në raplani. Një gjori vëllazën, këta raste janë të shenjta dhe të shmushme me vlerë letrare, pra nej, qose kush ka punë le të shkojnë, në humorin a gjinia më ftirë dhe u shkova në zyre, se më rekomandu që shka se të kërkojnë, edhe shkova. Edhe me të bime kaj kafe, një për të ashtë unë e kushova shpi, unë këtë njëri se njëfë mëra se kam po në i hirë, që ti shkujmë, o, zëtë të shumë. Me kaj ke mërë, ja futa gjumë, furë për fatë do një gjumë jetë në ditë lasë.
tash duja mund pa ullë poshtë të ti. Sa rinqosh të si mori, po dy me hirë që me po, gjej sa, gjej lafë s'ke që i kaqë, edhe ku me shkru, libri zati që më ka shu. Edhe në tjera i thamë ne. Me të vërtet janë qasë të gzimit, që ashtë në jetë zbukurin, një ditë dëtë më kërë frëmzimi, e kam shku mi ka përtin. Ma ne kam zot e rrës me naze, e kërkon se ku ashtë meli, apo më vini shok gjenaze kur në ndesin i sa dhejnë. Vazhdo replike. Po të bime të ashtë të ndreqen, po të marrë një kong me lodër, ja beti më marrë shkeqen, se jam maj pregaritin i shkodër. Të shunuk, ti e shkenor o për te, mire njës të frekontojnë, lumë si ti që farbura shte, shkodentojnë që në merojnë. Ja ka që një ftesi sas, thosh me veti oqë farfatit, të në gurë të mëlajt kalas, që është në vlerë në rëzafatit. Me të vërtet që në qasë të gzimit, në të njësë për bukurin, në dytë nësë më kërë fëmzimi, e kam shumë i ka përtin. Muza shket, bëse nuk ty vjen një herë, vetëm mëndimi, kishe vik mu një të dyk, se kishe vik pas mikën fëmzimi. Zoti maf më dhuraten, është njerë që janë buk veç. Prit të zëtë me po kush laten, fil dhe të thojnë që ka lujt veç. është një zërë që vlën të mranë, dikush në terë, dikush në kodër, lumë si ai që ka forcën përnë, i në rumë dhe respekt një shkodër. Të më nej, të këtë vajqet më falë që të më nej të përfonoj, gjithmonë artin e bashkën. Të është bestoj që e përfitoj, e më dhonë një telefon. Po shkën pia, po si uj, ju përshnesim nga zemra o lëqë të mali që marim pjesë në gëzimin të uj. Për më një po bjen kjo lodër, si zakon e kojsoja, me të vërtet, liber i vogël, por me vlera shumë të mlaja. Këso bete dhe me i qitë, dhe me shesh gjithë ku ikone, dhe me pytë për të dhe fmit, a një gjënë zëtë një stave. Nuk jam su me në e rahat, që am gjetë me dhanë lezetin, pas jënë kënë vaza me fatë, po e jë baba universitetin. Unë gjithë mërë një marë me sport, ko mojtë që dhe thonë të vërtetin, pa ne babën du një fort, ashtë pra njajtë që ka pështu jetin. Dhe në ka dalim të ralodës, ju rëmë sukses t'i për një parë, me një fjallë mëri një shkodës që pështohet edhe shkimtarë. Vazhdojnë fjalla muhabetit dhe këtë fjalla e të malit, që ka hek me se sheti me rritë me ojnjit malit. Unë nuk jam në një kritik vesh me qishë, e me humore, me pakjan në pasanik, që ka më knajsi, unë vazhdova si masrans, ju rëmë që dhe vazhët i ti, me një këshemë dhe një babs. Një shëpa u silka, zari, nosh unë mrita në ekstrem, po fëllej pa unë i pari, me këmë ku faqen për një djallë temë. Por si thush, është një laj frige, gjithmon jetë kam folë të amanë, nështë të nona katolike, ka frikë njerë shumë në musliman. Të jemi u mërë shokë të mi, po i thëmë tash me gjithmen, po në vjen viti 2000, zjedhe vetë e shpysin këmë. Po që tjekë një lajtë në shijet, ku kërfot, të kalu oren, që se jetë pa burë ma qinë, i së të e direktorës. Të më ire po një dërtrit e fëtu, unë e falenere që t'i dojtë në rritesi që ka po. Që e dishtë me thanë që për mu i për nga ana radiofonike, i lutëm shumë, me një gjuhë, dhe të nejtë surprisi për disa të tjerë të fëtum të në rumë, sepse kam kënë në kontakt me
poezin e Zotit Luiq, edhe disa nga ato edhe janë botu, por unë deshte me thamë vetëm një fakt shumë vogël. Kam një dhënë nga një miku im, nga një profesor im. Në këto vitet e fundit, Shqipëria konsumon rreth 200 kg bukë për frym në vit, në një kohë që Franca konsumon rreth 26-27. Në qofë se i maj mend shifrat mirë, qofë se bëjnë e gabim. Në kohë që po Shqipëria konsumon rreth, për me falë pak rreth 10 ose 11 kg letër për frym në vit, dhe në një kohë kur Franca konsumon 106-107. Dhe shumë shkodran të tjerë me veprat e tyre që na nxisin ne motrive me shkru dhe na nxisin, na tërhequn në rrugën e tyre. Ju uroj suksese Zotit Luiq dhe inshallah